do të ndjekim vox popin tim të parë se çfarë mbajnë zonja dhe zonjushat në çantën e tyre gjatë një dite pushimi në plazh. E ndjekim. Përshëndetje. Mbaj syze. Mbaj një fjalë kryq, fjalë kalem, si i thuni, o fjalë. Po, fjalë kryq që që mbush. Që mbush edhe shtën kohën. Po. Mbaj një labela të buzëve. Po, me zbut pak. Mbaj kremat trupit. Mbaj faculeta. Shumë mirë. Po, kështu libra apo? Mbaj edhe libra, po për momentin si kam. Po majnë sene që ka jonë me telefonat, naj kozmetik, naj... Krem djeli? Krem djeli po se patë, gjithë qysh. Telefoni, paret, si zakonesht, kur gjithë tjetër, qërë si përgjësës. Nuk do farë? Ja, ja, ja. Ke si glet nga kamera? Normal. Do më refuzosh më, po unë jam e mirë. E, ja, shumë, të të tërë plana. Shfarë të temë, pje freskuse, ushqime nuk e marrim me veti këto. Po? Ma shumë e preferojme ushqime në për lokale. Është shumë mirë. Je e kënaqur. Kjo ka shumë rëndësi. Po në çantën tuaj këtu, mund të na tregoni se çfarë keni me vete? Ti edhe syzet për mbrojtje për diell, asgjë tjetër. Po zonja këtu? Uj. Uj? Shishët e thata, diçka grisina, kurç. Kështu vaj plazhi gjëra kështu. Odorant është e padiskutueshme. Një krehër pak për flok, se shikoj se kemi pak çrregullta. Se make-up s'bëhet fjalë se shumë vap. Po, e vërtet. Tash unë që jam mami do të marr një panolina tipet për fëmin, ujë. Kështu gjanash. Parfumi padiskutueshme dhe ajo pas deodorantit, gjanat e fëmijëve, maska. Maska. Maska krema, telefonin këto krema të... Telefonin, s'ka diska. Normalisht krema që në pa diskutushëm në këtë temperaturë. Ose du digjmi. Edo i kam, normal është. Letra të lagur. Edhe qam qakeza, pa këtë nuk dala. Shumë mirë. I kam. Jo, bukë nuk e mormi me veti, po në për restorante. Kuletëm, paloma. Më falë, ku ti thoni paloma? Faculeta. Faculeta. Po. Dishka për buzë. Labet? Po. Deodorant. Ti ekranin e flokëve, pasqyrën, kuletën. Kremat, vajrat. E, diti se qëfar mban nusja juaj në çantën e plazhit, kur jeni me pushime? Po si. Më tregoj. Po i bon kremat zakonisht. Syzet. Po. Dhe disa elemente që ju në vitin mas shumë ti për vajzat. Ato, paloma sen e tjera këto. Çfarë moj, po në përthmi moj, që tash ma shumë ti. Për beba, moj. Për vete? Edhe për veti që lyhëm.
herë nuk pam, po lek s'pash. A kanë lek shqiptarët mi? Se vetëm ankohen. Pe gjëti aty, prapa kamerave? Përderisa kishin shkuar me pushime, absolutisht që një buxhet mesatar do ta kenë me vete. Por me aq sa arrita të kuptoja unë prapa kamerave, burrat thjesht i mbanin portofolat në çantën e grave, por lekët i menaxhonin vet. Nuk e di se ku i harxojnë. Mirë, të lezetshme, unë në rikujtoj për para se ta mbyllin që mund ta gjeni në të gjitha platformat sociale, në oranews.tv, në Instagramin oranews, në mbi të gjitha, në kanalet tonë zyrtare në YouTube, dhe në emrin RTV Ora. Kështu që, Feride, e kemi të rikaluar minutazhin sot, do shkëputemi. Po, na shkojmë bashkë, shkëputemi dhe mezi presim të shihemi në puntatën e radhës. Shihemi. Pas pak vjen në edicionin qendror i lajmeve, natën nga ora verore. Natën nga ora verore.